Ekspozita e artit pamor nëntori 25 ka kaluar një çerek shekulli të art. 30 artistë prezentojnë në galerinë e arteve të bukura punimet e frymzuara nga fenomenet shoqërore, lufta në Ukrainë, folklori, për të ndalur në thellësitë e shpirtrave njerëzor. Organizatori Aleksandër Filipi pikturon deduksionin që asjeta e kohët kaotike që jeton njerëzimi. Janë grumbull njerëzish, pa asnjë princip orientimi, do të thonë jetë, pandaj kanë vënë titullin latinisht, do të thonë tekma mosej që do të thotë koha para mojësijut. Ndërkohë që këta janë në gjendje kaotike, do të thonë, ku nuk ekziston principi, do të thonë, i së mirës dhe i të keqes, të tërë shkelin njëri mbi tjetrin. I ngacmuar nga tradita, piktori Buron Kaceli ka përjetësuar në Telajo vallen e shpatave, ndërsa mesazhi qendror që përcjell artisti është për bashkimin e trojeve shqiptare. Për mua folklori edhe jeta shqiptare është gjithmonë e kohës. Tu ka impresionuar gjithmonë vallet e mençisë, që janë burrnore, janë meritëm, janë fuqishme, ndërsa tjetra kanë parasysh shqiptarët, që janë edhe afër edhe larg njëri tjetrit. Jemi një popull i ndanë 5 shtete, edhe gjithë ndrojmë që t'jenë bashkë, t'jenë me këmbë tokë, janë qiell. Motivet nga përditshmëria, kujtimet që lënë gjurmë dhe fëmijëria vinë qartë si drita në tablot e piktores Brikena Berdo. Fragmentet janë të frymëzuara nga jeta ime, nga fëmijëria ime, nga fëmijëria e djalit tim. Një moment në një vend të caktuar që unë jam, krijohet ajo lloj gjendje. Ajo fotografohet në mendjen time. Me gjithë dëshirën për të ekspozuar, artistët përballen gjithmonë me të njëjtin problem, hapësirat e munguara. Ka shumë artistë që duan të ekspozojnë edhe nuk gjejnë mundësinë. Një kryeqytet me 1 milion banor duhet patjetër të ketë jo një sallë, por disa salla që artistët shqiptarë kanë mundësi të shprehen me veprat e tyre.